Kryebashkiaku i ri i Kavajës Redian Krali dal nga zgjedhjet e 30 qershorit, hyri në mjediset e bashkisë rreth orës 16:05 minuta të së martës, pasi ishte larguar nga zyra ish kryebashkiaku i Sasakja. Efektiv të policisë bashkiake hapën derën e bashkisë, skenarin ngjashëm me atë në bashkinë e Devollit. Nga ky moment fillon puna të bashkisë. Mbështesit e Partisë Demokratike dhe administrata e bashkisë së Kavajës protestuan para ditën e së martës përpara godinës së bashkisë, kundër konstituimit të këshillit të ri bashkiak. Për shkak të protestës para godinës së bashkisë, mbledhja e konstituimit të këshillit dhe betimi kryebashkiakut u zhvillua në mjediset e prefekturës. Ish kryebashkiaku i Sasakja tha se mbetet i vendosur për të mos i njohur zgjedhjet e 30 qershorit. Se me 30 qershor zgjedhje nuk ka pas. Kemi një dekret të presidentit të Republikës, absolutisht është e pamundur që populli i Kavajës të toleroj qeverin që të emëroj në krye të bashkive të djatha dhe të majta të emëruarit e tyre pas zgjedhje. Duhet ju bëjmë e dije se në Kavaj ka votuar vetëm 5% e votuazve. Në mbledhjen e konstituimit të këshillit u zgjodhën 29 këshilltar nga radhët e Partisë Socialiste, një nga Partia Socialiste e Moderuar, si dhe një këshilltar nga G99-a. Kryetari i Këshillit Bashkiak u zgjodh Ilir Hoxha, ndërsa nën kryetare Dhurata Sheme, të pranishëm në procesin e konstituimit të Këshillit të ri të Bashkisë së Kavajës, ishin edhe Arben Ameta, Elisa Spiropali si dhe prefektja Suzana Jahollari.